Zbulohen të tjera detaje pas arrestimit të pedagogut shqiptar në Malajzi, Klodian Zaimaj, pak ditë më parë, i dyshuar për lidhje terroriste me shtetin islamik të ISIS. ABC News ka mësuar se një nga pikat e kontaktit nëpërmjet Skype-it në Shqipëri ka qenë i dënuari me 17 vite burg për terrorizëm nga krime të rënda, Gerti Pasha dhe një ish funksionar lokal i qytetit të Elbasanit me inicialet EJ. Për të parin, prokuroria kishte provuar më herët se Pasha kishte rekrutuar dhe dërguar në Siri dhe Irak shumë persona duke indoktrinuar, ndërsa lobimi ishte bërë nga Zaimaj. Ish funksionari lokal ishte interceptuar nëpërmjet rrjetit social Skype, ku i kërkonte fonde pedagogut nga Malajzia për të ndihmuar fëmijët jetim të qytetit të Elbasanit. Këto para shpërndaheshin për ato familje që kishin humbur një prind, duke krijuar edhe një bashkësi islame në periferi të qytetit. Për Klodian Zaimaj ka dyshime edhe antiterrori policisë së shtetit, ku emri i tij lidhet me përshpejtimin e xhamisë së re të ndërtuar në qendër të Cerrikut. Kjo objekt kulti ende nuk është në varësi të komunitetit musliman. Pedagogu njihet në Malajzi me emrin fetar Ibrahim. Ky nuk është personi i vetëm që mbahej në mbikëqyrje nga agjencitë të tjera ligjbatuese për shkak të dyshimeve se ka dërguar luftëtar dhe indoktrinuar në Siri dhe Irak. Deri më tani dyshohet se 20 ish studentë të tjerë shqiptar, pasi kanë mbaruar shkollën për teologji dhe juridik në Malajzi, janë bashkuar radhëve të ISIS.